Mund jesh tifoz i Brazilit, si jeni bërë tifoz i Brazilit? Jam shumë e thjeshtë, detyruar, ndoshta pak edhe në familjen tonë. Nëse ne i mbajmë mend dy fitoret e fundit të Brazilit, është 94 dhe 2002-shin. Ne nuk mbajmë mend asnjërin prej tyre sepse 94 nuk kishim lindur dhe në 2002-shin ishim shumë të vegjël, por që mënyra si ata kanë fituar, historia që kanë bërë botror, të bëjnë që të bësh tifoz në një periudhë ku po pret një botror tjetër për të fituar. Dhe ne jemi në fazën që edhe pse jemi rrahur një herë nga ju për shembull, 7-1, sërish jemi kok lart në këtë botror dhe madje jemi një ndër më pretendentët në syrin tim. Në ato që kanë parë ditën, pa njohur teknikën e futbollit mirë. Unë përkas Brezit. Milani shumë po, pra, po, unë i përkas Brezit ku u qethëm gjithë si Ronaldo i vjetër, fenomeni. Kupën e botës të 2002-shit, por dhe unë janë e tifoz i Milanit, dhe Milani ka pasur një periudhë të artë brazilianësh, kujtojmë Kakan, kujtojmë Cafun, që është nga ansorët, ndoshta më të mirët në histori, Serginho, ka qenë gjithashtu një lojtar i ndërsuar dhe kjo ndikoi, po themi, përforcuar edhe nga fakti që Brazilin e ka qef kushdo, domethënë, edhe ata që e urrejnë e adhurojnë, e adhurojnë në farë mënyrë sepse ata djem që zbresin fush, domethënë, rriten në favelat e Rios, domethënë, rriten me një ëndër dhe i shikon, domethënë, në skena të mëdha. Edhe kjo është një aspekt shumë interesant, shumë i rëndësishëm. Domethënë, gabi Gabriel Jesus ishte duke luajë rrugët në botrorin, ndoshta në 2014 apo pa më parë dhe në për rrugë dhe tashmë shikon në arenën ndërkombëtare dhe një yll. Po ajo nis që nga Peleja, për shembull, që kur s'kishte top, ka thënë që stërvitemi portokall. Brezi që fitoi, domethënë, botrorin në vitin 2002 njëhet edhe si brezi i fasuleve të zeza. Në Brazil shiten dy lloje fasulesh, kjo është vërtet. Dhe fasulet e zeza që janë disi më të prishura ose më të kalbura, janë për shtresat më të varfra. Dhe në shumë dokumentarë është thënë kjo që vinë e një varfëri ekstreme dhe të shohësh një hap kaq të tillë, një histori njerëzore kaq të bukur, sigurisht që të bëjnë ta duash të sport, besosh ke ëndrat, ke mrekullitë. Dhe futbolli nuk ka të bëjë gjithmonë me paratë. Edhe në këtë rast, edhe pse botrori shkon në tokën e parave, skuadra e tyre. Shumë lojtar kanë shkuar në kin e para. Po një nga rastet ishte Oscari që luante me Chelsea, domethënë që shkoi për paratë, po dhe nga një rand që vë faj, për shembull Ronaldinho ka qenë një gjeni i futbolli që në praninë e parave, po themi, zhvilloi edhe ose edhe një Rolls Royce duhet se dhe servitjes mund të dikësh nga shqiptarët të vogla. Tani mos kalon një debat i para.